Ambasadori amerikane Yuri Kim shton presionin për reformën zgjedhore, palët të mbajnë në fjalën përpara popullit dhe të mos vendosin kushte të reja. Presidenti Ilir Meta kërkon miratimin e reformës zgjedhore vetëm me konsensus, reagon edhe Edi Rama, mazhoranca e respektoi afatin. Vetëm 6 raste të reja me koronavirus gjatë orëve të fundit në spital aktualisht po trajtohen 28 pacient, 4 prej të cilëve në gjendje të rëndë. Studentët rikthehen në auditorët e universiteteve duke zhvilluar mësim në rregulla të forta, hapen edhe çerdhe dhe kopshtet. Mirëmbrëma, do jemi së bashku me lajmet qendrore këtu në televizionin kombëtar Vizion Plus. Fillojmë menjëherë me zhvillimet kryesore të ditës dhe me reformën zgjedhore. Ndërkombëtarët po shtojnë presionin e tyre për finalizimin sa më parë të reformës elektorale. Ambasadori amerikane në Tiranë, Yuri Kim, ka theksuar sot se është koha që mazhoranca dhe opozita të mbajnë fjalën e tyre përpara popullit dhe të mos vendosin kushte të reja. Edhe përfaqësuesi i BE-s në Tiranë, Luigi Soreka, vuri në dukje se miratimi i reformës është një kusht thelbësor për integrimin në BE. Pas dështimit të arritjes së një marrëveshje përzgjedhore brenda 31 majit, afati të vendosur nga vetë mazhoranca dhe opozita jashtë parlamentit, reagon Yuri Kim. Ambasadori e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë i kërkon palëve politike se është koha të heqin dorë nga këmbëngulja për kërkesa të pamundura apo nga vendosja e kushteve të reja. Të gjitha palët kanë treguar bashkëpunim dhe janë ekstremisht shumë pranë. Ju vendosët një qëllim, vendosët si afat 31 majin. Tashmë është koha të ndaloni së insistuari për pozicione jo të zbatueshme, apo dhe vendosjen e kushteve të reja. Me kërkesën që reforma zgjedhore të jetë produkti konsensusit, apeli diplomatës amerikane për politikën është. Është koha të mbani fjalën tuaj para popullit shqiptar, është koha të jepni rezultate. Me theksin e arritjes së një darkurësie në përputhje me rekomandimet e OSBE-Odirit, ambasadori i Bashkimit Evropian Luigi Soreka i kujton palëve politike se një zgjedhore me konsensus është një nga kushtet që Shqipëria duhet të përmbush për të hapur negociatat e integrimit. Reforma zgjedhore në përputhje të plot me rekomandimet e OSBE-Odir është kushti i domosdoshëm për të ecur përpara në integrimin evropian. Një marrëveshje menjëhershme nga të gjitha palët në Këshillin Politik është e mundshme dhe duhet arrihet tani për të nisur negociatat e pranimit në Bashkimin Evropian, sa më shpejt jetë e mundur. Me gjithë lëvizjet dhe apelet e diplomatëve amerikanë dhe të Bashkimit Evropian, ato nuk mund të prodhonin një zgjedhore të pranuar nga mazhoranca dhe opozita brenda afatit të 31 majit. Dhe vetëm pak orë pas mesazhit të fortë për të finalizuar reformën zgjedhore sa më parë, diplomatët më të rëndësishëm në Tiranë zhvilluar një takim me liderin e opozitës Lulzim Basha. Ambasadori amerikane Yuri Kim, ambasadori i Bashkimit Evropian Luigi Soreka, si dhe ambasadori britanik Duncan Norman biseduan për një orë me kreun demokrat mbi negociatat për reformën. Pas takimit në Selim Blu, asnjë nga diplomatët e lartë nuk pranoi të fliste për mediat mbi qëndrimet e palëve dhe nëse ishte rënë dakord për ndonjë çështje. Ditët e fundit, ambasadorët i kanë shpeshtuar takimet e tyre me liderit kryesor politik në përpjekje për të arritur sa më parë miratimin e reformës zgjedhore, që është njëkohësisht edhe një nga kushtet kryesore të Bashkimit Evropian për integrimin e vendit. Këto janë pamjet e takimeve të sotme që zhvilluan 3 ambasadorët në selinë e Partisë Demokratike me liderin e opozitës Lulzim Basha. Janë edhe pamjet e daljes ambasadorëve të cilët nuk kanë pranuar pra që të flasin për mediat mbi brendin e diskutimeve. Do të lidhemi tani me gazetaren tonë Olta Blaceri, e cila ka ndjekur të gjitha zhvillimet që kanë të bëjnë me reformën elektorale dhe së fundmi edhe takimin në Selim Blu. Përshëndetje, Olta. Përshëndetje. Olta, ambasadorët që takuan sot zotin Basha nuk pranuan të flasin për mediat, megjithatë, a ke arritur të mësosh diçka më shumë mbi atë çfarë është folur në këtë takim? Fakti është e vështirë të flas, por
qëndrimin e 3 diplomatëve, por mund të flas për shqetësimet e opozitës në lidhje me reformën zgjedhore dhe bllokimin e reformës së nga dita e djeshme e cila vazhdon edhe sot. Partia Demokratike tani mes dite i ka kërkuar negociatorit socialist Damian Gjeknori e deputetës Rudina Hajdari që mbledhja e Këshillit Politik të zhvillohet nesër në orën 17. Por ende mbetemi në pritje të një përgjigje socialiste Gjeknori për të kuptuar nëse palët do të mblidhen sërish nesër për të negociuar reformën apo do të kemi një afat tjetër e një shtyrje të re të reformës zgjedhore. Ky afat i ri, më fal, Olta, ky qëndrim i ri opozitës, Olta, ka ardhur pas takimit të ambasadorëve, pra ka ndryshuar diçka le të themi në këtë qëndrim të opozitës apo është thjesht një kërkesë rutinë? Në fakt që mbrom, opozita ishte e hapur për një mbledhje të re të Këshillit Politik, ashtu siç ishte i hapur edhe socialisti Gjeknuri. Por ashtu siç thatë edhe ju, lajmërimi erdhi më njëherë pas takimit të ambasadorëve. Edhe pse fakti që Këshilli është lënë për nesër do thotë që negociatat apo mundësitë për një marrëveshje janë ende të largëta. E palët po kërkojnë akoma kohë për të arritur një marrëveshje para se të ulen në tryezën e Këshillit Politik. Shqetësimi kryesor i opozitës në fakt është depolitizimi ose përbërja e komisioneve zgjedhore. Është arritur një formulë të dakorsuar. Partia Socialiste ka pranuar që identifikimi biometrik i zgjedhësve të bëhet në gjithë territorin e vendit. Partia Demokratike ka pranuar që komisionet zgjedhore të përbohen nga 3 antar jo politik, të përzgjedhur nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, 2 komisioner nga mazhoranca e 2 komisioner nga opozita. Por problematika dhe shqetësimi i opozitës vjen për 3 antarët që do të vinë nga KQZ-ja, që quhen jo politik. Sipas opozitës ne kemi aktualisht më shumë se 5.000 qendra votimi, kështu që do të na duhen më shumë se 15.000 komisioner jo politik. Dhe sipas PD-s çfarë ndodh në rast se nuk paraqiten vullnetarisht mbi 15.000 komisioner për të marrë pjesë në zgjedhje. Çfarë ndodh nëse këto komisioner janë thjesht njerëz që punojnë në administratë publike, e cila për Partinë Demokratike është e depolitizuar. Për këtë arsye PD-ja nuk ka besim tek procesi i depolitizimit. Më pas ka edhe një problem tjetër. Partia Socialiste vërtet ka premtuar që do të implementojë teknologjinë, por ka marrë parasysh edhe riskun që kjo teknologji mund të mos zbatohet deri vitin e ardhshëm, e për këtë arsye do të bëhet votimi tradicional. Në këtë rast Partia Demokratike nuk e pranon depolitizimin as të pjesshëm dhe kërkon që votimi, që përbërja e qendrave të votimit të jetë e njëjtë siç është sot, 4-3 për mazhorancën, 3 për opozitën. Dhe pastaj kemi edhe problemin tjetër, është problemi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, me 3 organe, të cilat zgjidhen me 84 vota. Në kushte normale, opozita do të ishte pjesë e këtij procesi, duke qenë jashtë parlamentit. Opozita kërkon garanci që Partia Demokratike e LSI-ja do të kenë një nga këto 3 organe para se çështja të shkojnë kuvend, sepse tash më s'ka asnjë vot. Një tjetër hallkë e zinxhirit të bllokuar është procesi i ankimimit. Partia Demokratike ka propozuar gjykatën kushtetuese, si gjykatën ku do të shurtohen mosmarrveshjet elektorale, për shkak se ajo nuk pranon një kolegj zgjedhor me gjyqtarë që kanë kaluar vetingun. Por ky propozim i Partisë Demokratike deri në këto momente që ne flasim është rrëzuar nga shumica. Pra të gjitha hallkat janë bllokuara, duke nisur teknologji, përbërje Komisionit Qendror të Votimit, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe procesi i ankimimit. Ti deri tani fole në një informacion që përmbledhte 2 elementë të rinj që kanë të bëjnë le të themi me një tërheqje të palëve deri diku. E kam fjalën këtu për identifikimin biometrik dhe për një formulë që mund të pranohet për çështjen e depolitizimit. A lidhet kjo me deklaratën e sotme të ambasadores amerikane që thoshte në deklaratën e saj që palët të mos insistojnë në kërkesa të pararealizueshme dhe po ashtu të mos shtojnë kërkesa të reja? Në fakt, Partia Demokratike dhe gjithë opozita ka ngul që modeli i saj për qendrat e votimit nuk është një propozim i ri, është një propozim i vjetër. Për këtë arsye, negociatori i LSI-s Petrit Vasili ka publikuar edhe emailin që në datën 9 mars Ojert Byllykbashi ka nisur negociatorëve të Këshillit Politik për të sqaruar se cila është formula që pranon opozita për përbërjen e komisioneve zgjedhore. Në fakt është e pritshme që ideja e depolitizimit do të ishte ideja që do të përplaste më shumë palët dhe do të bënte më të vështirë arritjen e konsensusit, por sa kohë që opozita beson se administrata publike nga do të vinë më shumë komisioner është e politizuar. Edhe një pyetje të fundit, Olta, shkurtimisht, ti dje zhvillove një intervistë të gjatë me ambasadorin e OSBE-s në Tiranë, Borshart, lidhur me këtë reformë, ku ai në fakt e la të hapur që të paktën identifikimi elektronik mund të realizohet, por kërkon që ajo të bëhet shpejt, pra që të ketë kohë për implementimin e këtij sistemi. Në fakt, kjo gjë e ka bindur edhe Partinë Socialiste që të tërhiqet duke e pranuar më së fundmi këtë kusht?
Në fakt, në parim, Partia Socialiste kishte pranuar identifikimin në gjithë vendin dhe projekt pilot për votimin e numërimin, meqense janë procese më të vështira e mund të kenë pasoja direkte në zgjedhje. Megjithatë, ajo shprehu disa rezerva 4 ditë më parë, duke kërkuar që edhe identifikimi të bëhej projekt pilot, e ndërkaq dje gjatë negociatave ajo pranoi 100% identifikim elektronik në gjithë vendin, nëse procesi nuk funksionon për një arsye apo një tjetër, sepse kemi rastin e 2013-ës, kur 2 projektet pilot që kërkoi PS-ja për identifikimin dhe votimin elektronik nuk u realizuan. Pra nëse çdon procesi më vonë, atëherë do të votohet siç votohet tradicionalisht. Faleminderit Olta Blaceri për informacionet që solle drejt për drejtë nga selia e Partisë Demokratike. Ne do të mbetemi tek e njëjta çështje, pasi presidenti Ilir Meta kërkoi miratimin vetëm me konsensus të kësaj reforme si përmbushje e një prej kushteve të vendosura nga Bashkimi Evropian për integrimin, ndërkohë që kryeministri Rama deklaroi se mazhoranca e bëri pjesën e saj duke respektuar afatin e 31 majit. Në të njëjtin qëndrim me diplomatët amerikanë dhe të Bashkimit Evropian, edhe presidenti i Republikës kërkon dakordsim për zgjedhorën. Arritjen sa më shpejt të marrëveshjes për kodin e ri elektoral mes mazhorancës dhe opozitës jashtë parlamentit, kreu i shtetit e shesi një domosdoshmëri për të përmbushur si një nga 15 kushtet që Bashkimi Evropian ka për Shqipërinë në hapjen e negociatave të antarësimit. Këtë shqetësim Ilir Meta shprehu gjatë prezantimit dhe emërimit të ambasadorit të ri të Austrisë në vendin tonë. Realizimi me konsensus i reformës zgjedhore, si dhe progresi i besueshëm në të 15 prioritetet e BE-s, do të ndihmonin edhe Austrinë të kishte argumente më shumë në favor të integrimit pas varritje të mëtejshëm të Shqipërisë në familjen europiane. Pas dështimit për ta mbyllur reformën zgjedhore brenda 31 majit, qeveria vendos të hesht, pasi është e bindur se Partia Socialiste i ka kryer detyrat e saj të shtëpisë. Sa për reformën zgjedhore dhe dezinformimet që vazhdojnë, do të presim edhe sot pa folur, pasi kemi bërë pjesën tonë duke respektuar afatin 31 maj. Për te skadimit të 31 majit, si afati fundit i vendosur nga palët negociatore për zgjedhorën, këta të fundit nuk e përjashtojnë mundësinë e rimbledhjes së Këshillit Politik për të dhënë ndoshta verdiktin përfundimtar nëse reforma zgjedhore do të arrihet me konsensus apo në mënyrë të njëanshme. Shohim tani zhvillimet e pandemisë. Numri i rasteve të reja me koronavirus është ulur ndjeshëm në 24 orët e fundit në vend. Testimet laboratorike kanë konfirmuar vetëm 6 raste pozitive. Ndërkohë, në spitalin infektiv këtu në Tiranë po trajtohen 28 pacientë. Tirana, Durrësi dhe Burreli janë qytetet ku janë shënuar 6 raste të reja të infektuar me COVID-19 nga 102 teste të kryera. Ministria e Shëndetësisë sqaron se mes të prekurve ka edhe raste që nuk kanë patur kontakt me vatrat e vjetra. Janë konfirmuar 6 raste pozitive. 4 raste janë në Tiranë, një është rast personel shëndetësor, një rast në Durrës dhe një rast në Mat. Të gjithë rastet e identifikuar në 24 orët në fundit janë kontakte dhe raste të reja. Në spitalin COVID-1 aktualisht po trajtohen 28 pacient, 3 prej të cilëve në terapi intensive, ndërsa një në intubim. Aktualisht po trajtohen në spitalin infektiv 28 pacient, prej të cilëve 3 janë në terapi intensive, njëri prej tyre është rasti intubuar në gjendje të rëndë. Numri të shëruarve nga koronavirusi ka arritur në 877. Aktualisht, raste aktiv pozitiv me COVID-19 janë 233 persona në Tiranë, Durrës dhe në Krujë. Në 24 orët e fundit janë shëruar 5 qytetarë. Numri të shëruarve në nivel kombëtar ka shkuar në 877. Ndërsa analizat molekulare dhe serologjike vazhdojnë, autoritetet u bëjnë apel qytetarëve për kujdes maksimal. Kjo edhe për faktin se nga e hëna ka nisur lëvizja normalisht. I tronditur për ngjarjen e rëndë, babai i 15 vjeçares abuzuar seksualisht nga bazë doku tregon se si e mësoi atë që kishte ndodhur. Ai thotë për kamerat se ishte ankuar në shkollë, se roja ngacmonte vajzën e tij, por drejtori i këtij institucioni e kishte mohuar një gjë të tillë. Babai 15 vjeçares që u abuzua seksualisht nga roja e shkollës ka reaguar se si u vu në dieni të ngjarjes së rëndë. Sipas tij, vajza kishte kohë që përballej me ngacmimet e 65 vjeçarit Abaz Doku. Vajza ishte në presion, se ky me thik e me shkop gome ke bisikleta, bërë person gosësime, dajësime, gjajë më sërur babit e mamit, se mund të brava për të rrugë mamit dhe babit. Edmondi ka konfirmuar se ka shkuar te drejtori i shkollës për të qetur një zgjidhje.
por drejtuesit e institucionit arsimor i kishin thënë se një gjë e tillë nuk ndodhte në ambientet e shkollës. Drejtor shkollën, mos marrim të eroje, të kysh, dhe që fëmija im, po, e gësë mu, po, asnjë nuk ka guzim me të regu. Drejtor shkollën thënë mu, jo, thënë, në asë mënyrë, thënë. A i shëroj serios, a i këshu, e këshu. Shumë nga banorët e lagjes kishin ndjeni për ngjarjen, por kishin frikë të denonconin. Po çfarë të them unë? Kam më keq, më turp, më të merresh me fëmijë. Vetëm kaq. Të tjerat deri kohë. E kisha dëgjuar. E kisha parë. I kam thënë. Mirë veçantë i kam thënë, disa herë janë gjërë. Ai vazhdonte. Disa të tjerë shprehen të shokuar pasi nuk mund të besonin që roja e shkollës mund të abuzonte me 15 vjeçaren. Por mu ka qenë shumë shoku se nuk e kam ditë fare. Shumë e shëmtuar. Shumë e shëmtuar, nuk e di, nuk kam fjalë flas për këtë. Gjëra është e keqe, është e turpshme, s'kam çfarë mund të them. 4 persona janë arrestuar për abuzim seksual. 65 vjeçari Monster, pasi kishte filmuar abuzimin me të miturën, ja kishte dërguar 3 personave të tjerë, të moshës 20, 16 dhe 15 vjeç. Këta të fundit në nkërcënimi se do ta publikonin videon, e kishin detyruar 15 vjeçaren që të kryente gjithashtu marrëdhënie seksuale me dhunë me ta. Të akuzuarit, si 3 të përfshirë në këtë skandal, pritet të dalin të martën përpara gjykatës për masën e sigurisë. Një aksident automobilistik ka ndodhur sot në mesditë në rrugën 5 Maj pranë medreses këtu në Tiranë. 2 makina janë përplasur me njëra tjetrën dhe përpasoj njëra prej tyre është përmbysur. Brenda këtij automjeti ishin shoferi bashkë me 2 fëmijë, të cilët u dërguan në spital dhe fatmirësisht ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Sipas policisë, fëmijët e lënduar janë të moshave 5 dhe 10 vjeç. I plagosur mbeti ndërkohë edhe babai i 2 të miturve. Policia ndërkohë dyshon se shkaki i këtij aksidenti është bërë shpejtësia dhe një manovrim i gabuar. Këto janë dhe pamjet se këtij aksidenti të ndodhur sot në rrugën 5 Maj në Tiranë. Ndërkohë, heqja e kufizimit të lëvizjes së qytetarëve ka bërë që në rrugët e Tiranës sot të rikthehet trafiku shumë i rënduar. Punimet e nisura për afro 3 muajsh në afërsitë rreth rrotullimit të sheshit të Shqiponja kanë bërë që 3 korsit hyrëse të ngushtohen duke funksionuar vetëm një korsi. Ndaj fluksi i shtuar i lëvizjes së makinave ka rënduar edhe më tej qarkullimin, sidomos në këtë zonë. Edhe rrugët pranë ish stacionit të trenit, si dhe në Laprak, ishin gjithashtu të bllokuara për shumë minuta nga trafiku, duke bërë që drejtuesit automjeteve të prisnin gjatë. Rikthimi në normalitet, hatja e çerdheve dhe kopshteve, si dhe rifillimi i aktivitetit të bizneseve, duket se ka ndikuar dukshëm në rëndimin e trafikut në rrugët e Tiranës, ndërkohë që policia e ka patur thuajse të pamundur që të japë zgjidhje kësaj situate. Këto janë edhe pamjet e trafikut shumë të rënduar gjatë ditës së sotme, pamjet të cilat me sa duket do të na shoqërojnë për shumë ditë me radhë për shkak të punimeve që po bëhen në pjesën hyrëse të Tiranës. Mjetet e rënda po heqin në mbetit inerte nga qyteti i Shijakut duke bërë gati zonën për planin e rindërtimit pas tërmetit. Kryeministri Edi Rama siguroi sot se puna për pallatet e reja do të nisë në fund të muajit qershor. Pas shëmbjes së 15 pallateve në Shijak nis pastrimi i inerteve, ndërkohë që janë në proces për të rrëzuar edhe 3 objekte të tjera. Koha e parashikuar për të zhvendosur mbetjet e ngurta është 15 ditë. Me pastrimin e zonave, në fund të qershorit është parashikuar të nisë ndërtimi i banesave kolektive, pjesë e planit të rindërtimit pas tërmetit shkatërrimtar të nëntorit. Kryeministri Edi Rama ishte në Shijak për të parë nga afër procesin. Kjo javë do kalojmë vendimin për fillimin e livërimit të dëmshpërblimeve sipas niveleve dhe do jenë direkt fonde që do shkojnë direkt qytetarëve. Vetëm për xhepin e qytetarëve dëmtuar shkon afro $70 milion. Vetëm për direkt. Ndërkohë që pastaj tjetër histori për ata që e kanë të parekuperueshme, do marrin shtëpinë. Do marrin direkt shtëpinë dhe do vazhdojmë të paguajmë me qerat. Shijaku do të jetë edhe bashkia e parë nga të gjitha zonat e prekura nga goditja sismike ku do të nisë rindërtimi në fund të muajit qershor. Deri më tani është mbyllur procesi i vlerësimit për të gjitha banesat me dëm të ulët deri në mesatar që ka vlerën e 600 milion lekëve.
Gjatë takimeve me tregtarët në zonën e kombinatit këtë në Tiranë, Lulzim Basha vuri në duke krizën e thellë ekonomike ku ndodhet vendi. Kjo situatë sipas tij ka ardhur për shkak se kryeministri Rama po mendon vetëm për pasurimin e disa oligarkëve dhe të klientëve të tij. Kryedemokrati Lulzim Basha u ndal sot në kombinat për të takuar dhe për të dëgjuar tregtarët se sa ka ndikuar pandemia e Covid-19 në biznesin e tyre. Gjatë bisedës me kreun e Partisë Demokratike, shumë prej tyre nuk kursyen akuzat se ndihma e qeverisë nuk ka qenë mjaftueshme. Sektori farmaceutik është në piklat. Piklat, absolutisht. Kemi stoqe, probleme skadenca, ulje e fuqisë vlerëse, ndoshta më tepër edhe kufizimi që ndodhi këto kohë. Kemi rreth 3 muaj që asnjëra nuk ka rrinë dot. Po thjesht një atë rrobën 400.000 lekë. Po qeran sa ke nëse mund të pyes? Qeran shkon 150.000 lekë. 150.000 lekë. Për 3 muaj do më thënë shkron 450.000. Edhe këto kohë pandemie, kur duhet kishin vëmendjen ke ju, lekët e taksave i kanë çuar ke 4-5 oligarkë. Biznesin e kanë lënë ditën e tyre më të zezë. Unë kam qenë kudo, në Tiranë, Durrës, qytetet e tjera, dhe është gjendja më e keqe kudo në çdo cet të Shqipërisë. Varfëri, papunësi dhe biznese që mbyllen. Edhe në këtë takim Basha tha se qeveria nuk po punon për zgjidhjen e problemeve më të rënda, me të cilat përballen njerëzit. Unë t'jap fjalën që lekët e taksave tuaja do të vinë tek ju, nuk do të shkojnë as tek oligarkët, as për udhëtim me luks. Kur merr charterin e luksit dhe kalon fundjavën në Paris, kur i çon qindra mijëra euro oligarkëve, nuk të shkon mendja për ata që janë pa bukë. Sipas Bashës, kriza është thelluar akoma më shumë sepse qeveria nuk e ka menaxhuar si duhet situatën e krijuar nga koronavirusi. Raporti i Bankës Botërore ndërkohë parashikon një të ardhme të zymt për ekonominë shqiptare ku varfëria pritet të prekë shtresat e gjëra të popullsisë. Por ministri i ndërtimit Arben Ahmetaj siguroi sot se qeveria do të bëjë gjithçka për të shmangur këtë krizë përmes planit të ringritjes. Qeveria ka reaguar për parashikimet pesimiste të Bankës Botërore, sipas të cilës Covid-19 do të thellojë varfërinë duke e kthyer atë në nivelet e vitit 2012, ose 40% e popullsisë rrezikon të jetojnë nën $5 në ditë. Ministri i ngarkuar për rimëkëmbjen ekonomike pas pandemisë, Arben Ahmetaj, tha se qeveria do të përdorë çdo instrument që një parashikim i tillë të mos ndodhë. Dhe plani jonë ekonomik nuk do të siguroj thjesht dhe vetëm që ne mos të kthehemi tek 2012, por do të garantoj me reforma, investime publike dhe me politika financiare ekonomike të suksesshme që të konvergohemi me rritjen e para krizës në krye të 2 apo 3 viteve dhe jo ashtu siç parashikojnë dhe institucionet ndërkombëtare në krye të 5 viteve. Por sipas Ahmetaj, qeveria shumë shpejt do të prezantojë planin e rimëkëmbjes ekonomike. Por pa dhënë detaje mbi këtë plan, ministria tha se qeveria është e përgatitur për të përballuar këto efekte. Jemi të alertuar, jemi të përgatitur dhe ndërkohë shumë shpejt do të prezantojmë planin ton të ringritjes ekonomike. Siç e theksova, diferenca ka të bëjë midis 2012-s dhe 2020-s. Ne kemi 2 goditje të rënda në ekonomi. Goditja nga tërmeti në fund të vitit 2019 dhe goditja globale që nuk goditi vetëm Shqipërinë. Ahmetaj u ndal dhe tek shifrat e 2 paketave të qeverisë. Në total kanë përfituar 175.000 qytetarë. Kjo mas sipas tij ka ndikuar që familjet të mos cënohen ndjeshëm në të ardhurat e tyre mujore. Studentët që do të diplomohen këtë vit rinisën mësimin në auditor dhe jo më tashmë online, ata janë nënshtruar rregullave të higjienës si dhe zbatuan distancimin fizik. Por ndërkohë në disa universitete studentët nuk u paraqiten për shkak të mungesës së transportit publik. Nga kjo hënë deri në fund të qershorit janë rikthyer në auditore një pjesë e studentëve në prag diplomimit të nivelit bachelor dhe master, të cilët për afro 3 muajsh kanë zhvilluar mësimin në distancë. Në fakultetin ekonomik, studentët respektuan distancën fizike dhe masat e higjienës në zhvillimin e mësimit. Një pjesë e nxënësve konsiderojnë rikthimin në auditor për zhvillimin e mësimit si të domosdoshëm. Mendoj se është një vendim i mirë, pasi përsërisim ato gjëra që kemi nevojë dhe jemi gati për provime. Po për sa i përket mësimit online, keni hasur ndonjë vështirësi? Unë personalisht jo, pasi i kam pasur mjetet si telefonin, si kompjuterin dhe Wi-Fi-n dhe për vete jo. Tani duhet mendojmë jo vetëm për disa apo për gjithë, kështu që jo gjithë ka mundësi që ta zhvillojnë online, kështu që mendimi i mirë është që ta të rikthejmë në auditore.
Dhe jo gjitha lëndët janë zhvilluar shumë mirë, sepse disa thjesht kanë çuar slajdet dhe disa tjerë kanë zhvilluar shumë mirë duke hyrë online, duke shpjeguar, duke na përgjigjur pyetjeve që ne kishin. Ndërsa pjesa tjetër e studentëve thonë se kthimi në fakultet mund të jetë i rrezikshëm për shëndetin e tyre. Mendoj se në kushtet që është arsimi ynë, në infrastrukturën që kanë universitetet tona, shtoj se pa mundur që të bëhet mësim në auditore që kanë kapacitete shumë të vogla dhe nuk mund të bajnë thjesht 20-15 veta me distancën që duhet. Dhe besoj se do jetë shumë problematik, po për më tepër më duket problematik fakti që studentët duhet të rikthehen përsëris në 1 apo 2 javë dhe pastaj të kalojnë direkt në provime, nuk e di sa mund të përfitojnë dije nga kjo lloj mënyre të mësuarit. Duke marrë parasysh se mësimi është bërë online dhe ka pasur shumë problematika dhe ide është që studentët mos pagojnë duke qenë se shumë shërbime nga ato që duhet ishin ofruar në fakultet nuk janë ofruar si gjithmonë. Në departamentin e gazetarisë, studentët kanë preferuar vazhdimin e mësimit në distancë. Ne kemi këtu 4.000 studentë, vetëm fakulteti jonë. Ti ngjeshësh këtu dhe unë mendoj që mund të krijohet një vatër e re infeksioni dhe do ishte me pasojë për studentët, për pedagogët, por për gjithë Shqipërisë, se ne na vinë studentë nga gjithë Shqipëria. Edhe vetë studentët më thonë që pse ne duhet të vim, përsërisim, të futemi në auditore, kur ne kemi bërë mësimin rregullisht online. Si pas orarit, kemi pas orare, çdo ditë janë bërë të mësimit, është raportuar në departament. Edhe në qytetin e Korçës, studentët u kthyen në fakultet duke respektuar masat e sigurisë. Por mungesa e transportit ka penalizuar një pjesë të tyre, të cilët nuk u paraqitën në ambientet e universitetit. Studentët nga inspektimi që ne bëm ankohen se kanë vështirësi në transport, edhe sigurimi ardhja e tyre është bërë nëpërmjet mjeteve private në pjesën më të madhe, ose kanë siguruar transport privatisht, por me tarifa shumë të larta. Ndërsa studentët e viteve të tjera do të nisin shkollën më 25 gusht deri në fund të shtatorit dhe provimet do t'i japin në tetor. Edhe Qerdhet dhe Kopshtet hapën sot dyert për të pritur të vegjëlit pas një periudhe të gjatë izolimi. Ndryshe nga herët e tjera, prindërit nuk mundën të hynin në ambientet e institucioneve për të shoqëruar të vegjëlit. Kjo për të respektuar protokollin e sigurisë të vendosur nga autoritetet. Këtë të hënë u rihapën Kopshtet dhe Qerdhet pas mbylljes së afro 3 mujore për shkak të pandemisë së koronavirusit. Rikthimi i të vegjëlve në këto institucione u shoqërua me masa të repta sigurie. Kamera e Vizion Plus ishte në ambientet e Qerdhës numër 1 në kryeqytet për të parë nga afër situatën. Ne kishim marrë gjithë masat e duhura, duke disinfektuar 2 herë institucionet, edhe duke i pastruar, rregulluar, duke marrë deklaratatë e personelit për situatën e kaluar. Pastaj deklaratat e prindërve, kemi matur temperaturat e fëmijëve, fëmijët ishin me temperaturë normale dhe nuk patëm asnjë lloj problemi. Fëmijët na erdhën me kënaqësi, pati dhe raste që reaguan fëmijët vrullshëm, që 2-3 raste që fëmijët qanë nuk kishin dëshirë për të ardhur. Ndërsa krahasuar me Qershorin në një vit më parë, pjesëmarrja e fëmijëve ishte më e lartë. Nëse ne i referohemi periudhës së normalitetit, që është periudha e marsit, numri i fëmijëve në Kopshte dhe në Qerdhe arrin diku te 5.000 fëmijë, 5.500 në Kopshte dhe 3.000, 3.200, 2.900 në Qerdhet e Tiranës. Fakti që jemi në stinën e verës dhe duke i referuar edhe trendet që kemi patur verat e kaluara, jemi në pothuajse të njëjtat shifra me një rritje të vogël, por që kjo justifikohet me atmosferën e festës. Ne mendojmë që kjo rritje sot vjen për shkak të periudhës së gjatë që kanë ndëntur në shtëpi. Edhe në rrethe, Kopshtet dhe Qerdhet u rihapën në masë sigurie për të pritur të vegjëlit. Por në Elbasan, Durrës dhe Berat pati një numër të reduktuar të tyre. Në kuadër të masave kundër Covid-19, nuk do të lejohen aktivitetet e fëmijëve jashtë Kopshteve dhe Qerdheve. Një Qershori këtë vit, ndryshe nga vitet e tjera, u festua pa grumbullime të mëdha. Nga kjo e hënë, Shqipëria ka hapur kufijtë e saj me vendet fqinje. Në doganën e Morinit, në Kukës është vënë re një fluks i lartë qytetarësh dhe automjetesh. Edhe në doganën e Moriçanit dhe të Hanit të Hodit, me malin e zi kanë rinisur lëvizjet.
Pas afro 3 muajve, Shqipëria dhe Kosova kanë hapur kufijt. Nga mesnata, kur edhe rifilloi lëvizja, në pikën e përbashkët kufitare në Morin, janë formuar radhë të gjata, kryesisht nga udhëtarët që shkonin në Kosovë, ndërsa hyrjet drejt Shqipërisë ishin më të pakta. Natyrisht është mëse e qartë si ditë e parë, gjithë tentojnë të vazhdojnë me projekte të tyre, me punë të tyre dhe është normale që të ketë pak trafik. Unë tani sa mbrita, se erdha nga Tirana, besoj për një gjysore duhet të mbaroj punë. Drejtuesit e kamionëve u përballën me një urdhër për të paguar një tarif prej 22.5 eurosh për dezinfektimin e mjetit. Refuzimi i tyre shkaktoi radhë kilometrike. Për firmën e tonë është e papranueshme, po jo vetëm për firmën e tonë, po është edhe për gjithë transportuesë dhe gjithë firma tjerëve. Është e papërballueshme kjo që po ndodh avton. Domethënë me ikën e tranzitit 49 na bie vetëm në shkuar më ardh, domethënë veç dezinfektim. Pa lajmën fare, kjo s'di si as vetë di që ta shpjegoj. Kryeministri Edi Rama reagoi në Twitter duke konsideruar të çuditshëm vendimin, i cili pas disa orësh është anulluar nga Ministria e Punëve të Brendshme të Kosovës. Pala shqiptare ka hequr masat shtrënguese dhe kufizimin e lëvizjeve për të gjithë shtetasit që hynë në Shqipëri, përfshirë edhe periudhën e vetë karantinimit, ndërkohë që personeli shëndetësor në kufi kontrollon qytetarët nëse kanë simptoma të COVID-19. Ndërkohë, me Malin e Zi janë hapur 2 pika të kalimit kufitar, ajo e Muriqanit dhe Hani i Hotit, ndërsa udhëtarët që duan të shkojnë në Greqi duhet të presin deri më 15 Qershor. Shteti fqinj ka njoftuar se kufit toksor mbeten të mbyllur për qytetarët të vendeve të treta, me përjashtim të atyre nga vendet anëtare të Bashkimit Evropian dhe të marrëveshjes Schengen. Fluturimet ndërkombëtare lejohen vetëm drejt aeroportit të Athinës dhe të gjithë ata që mbërrin pa përjashtim i nënshtrohen testit për COVID-19. Pas publikimit të plot të vendimit të gjykatës kushtetuese në Prishtinë, presidenti Hashim Thaçi bëri apel sot për krijimin sa më parë të qeverisë së re të Kosovës. Kreu i shtetit foli për një realitet të ri politik, që sipas tij duhet tashmë të marrë masa të menjëhershme për heqjen e reciprocitetit me Serbinë. Ndërkohë, Lidhja Demokratike e Kosovës dhe kandidati i saj Avdullah Hoti kanë filluar mbledhjen e firmave për të bërë të mundur nismën për shpalljen e qeverisë së re në kuvendin e Kosovës. Tu kemi përfunduar me lajmet qendrore. Faleminderit dhe miru takofshëm.